Parlamenti Europian ka zhvilluar këtë të njëjtën një seancë plenare lidhur me vendimin e Këshillit Europian për mosçeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Europian. Pjesa më e madhe e eurodeputetëve të pranishëm në sallë kërkuan rishikimin e qëndrimit bllokues të Francës për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në fjalën e tij në hapjen e kësaj seance, komisioneri për zgjerim Johannes Hahn shprehu zhgënjimin për dështimin e liderëve të Bashkimit Europian për të zbatuar angazhimin e tyre për të hapur negociatat me dy vendet e Ballkanit Perëndimor. Shumica dërmuese e shteteve anëtare ishin të gatshme të jepnin dritën e gjelbër për hapjen e negociatave. Për fat të keq, jo të gjitha vendet anëtare ishin në gjendje të merrnin një vendim atë ditë. Kjo çështje përbën një zhgënjim të thellë. Ky nuk është një moment lavdije për Bashkimin Evropian. Tani jemi në një bllokim. Mos të harojmë që ka unanimitet për diçka. Ballkani Perëndimor ka nevojë për më shumë vendime të guximshme, si marrveshja e Prespës. Tashmë vendet e Bashkimit Evropian duhet të qartësojnë se sa serioz është angazhimi i tyre ndaj integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk duhen fajsuar. Ato bën çfarë i kërkuam dhe kanë arritur reforma mbreslënëse. Tashmë përgjësia jon është që të qëndrojmë pranë këtyre vendeve, qytetarët e të cilve janë thellësisht të zhgënjur. Angazhimi ynë ndaj perspektivës europiane të Ballkanit Perëndimor mbetet e pandryshuar. Kjo është arsyeja pse Bashkimi Evropian do t'i rikthehet kësaj çështje. Në hapje të kësaj seance foli edhe ministria finlandeze për marrëdhëniet me Europën, duke qenë se Finlanda mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Ministria finlandeze shprehu zhgënjimin për bllokimin e hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Mungesa e unanimitetit për të marrë vendime konkrete mund të shihen si hap pas për rolin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor dhe për politikën tonë të zgjerimit. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ne do të ndalemi këtu, por që duhen edhe më shumë përpjekje. Në seancë pati shumë pak eurodeputet që mbështetën qëndrimin e Francës për moshapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ndërkohë pritet që nesër të hidhet në votim në Parlamentin Evropian një rezolutë në mbështetje të hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut.